Fillojmë tani bisedat tona të përditshme. Urdhroni, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, Bashim. Urdhroni. Fillimisht urime për formatin, nuk kam kohë që ju ndjek, megjithëse është e pamundur ta kapësh linjën tuaj, kjo tregon dhe popularitetin e emisionit. Komplimentet e mia. Sot është në fakt 7 mars, është pranverë. Duhet ishte kohë e bukur, por dhe koha është e trisht, është e vrentur, sepse është larguar nga kjo botë një njeri shumë i mirë, një njeri i madh. Ai nuk ishte as udhëheqës shteti, as ministër, as zëvendësministër, ishte një njeri human, ishte një kampion në sport, por mbi të gjitha ishte kampion në jetë, kampion në shpirt. Ishte një filantrop i jashtëzakonshëm, ishte një banirës i papar i kësaj bote, një homazh për Muhamet Malon. Është, domthon, ka qenë një lajm tronditës për të gjithë ata që e kanë njohur dhe ata që nuk e kanë njohur. Sepse Met Malo ishte miku i të gjithëve dhe domthon na ka tronditur shumë ky lajm dhe sot koha qanë për largimin e Met Malos. Domethënë unë nga kjo studio jote e prestigjuar, unë kam pas fatin të punoj për pak kohë si kryeredaktor, si drejtori informacionit telesportit dhe si kryeredaktori i gazetës Sport Plus, po realisht ka qenë me fat ai njeri që në këtë jetë ka njohur një njeri kaq të madh si Muhamet Malo. Kështu që unë i them lamtumir Met Malo, pushofsh në paqe dhe patjetër që do shkosh në parajsë se ke ndihmuar dhe ke bërë të mira pafund në këtë botë. Dhe ndjen keqardhje kur është e vërtetë ajo që Zoti i thret njerëzit e mirë, është keqardhje. Dhe do ta mbyll me një bemol. Merdhi turp që jam gazetar kur pash që gazeta sportive më e madhe në vend nuk ishte asnjë fjali për të. Po, unë ju falenderoj këtu për homazhin që bëni për personalitetin e shquar që u nda nga jeta. Urdhroni. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Zoti Bashkim. Urdhroni. Të uroj për emisionin. Po. Ban një emision shumë të mirë, si gjithë populli ka mundësi mi fol problemet që ka. Po, çfarë të themi sot? Sot do të trajtojmë një problem, po, i cili është qysh në 90-ën, ose lëvi. Po? Në lidhje me daljen pension të moshuarve. Gjithë moshumë kanë një dokument cilë kanë punu gjithë jetën. Kanë vujt, kanë nënë djesën e ty në përnërtimin e Shqipërisë. Pa? Kur vje puna me dalën pension të shi, me një libres shumë të regullt, shkojnë të sigurime shështënore, dhe nuk meret në konsiderat. Ti nuk gjinën përderat. Tesh të përderat, a ka pas mi ujt, popli, këto punëtor që kanë punu, apo institucionit e shtetit. Sigurisht në institucionet, pa. I kanë shkëmbosh, i kanë shkatru, kanë pi vendosë emnet tjetë cilët nuk kanë punu. Edhe meten të këtë njështë që kanë thuj brejt, kanë lënë jetën e ty në për veprat e nërtimit venit, duhet me shku në përgjyxje edhe 2-3 vjetë tjera me u shpenzus cilët 10 vite atët shpenzimet gjyxjit nuk i mullojnë edhe këto nuk arrinë me jetu 10 vite për me dëllën pension. Pra, pse këtë institucione të shepa kodrash si kanë fut durët në përdërët ose i kanë hesh, i kanë hukket, ose i kanë bombi vendosje. Pse nuk majnë përësi? Pse shteti shqiptar ka pas për dëtyr për të rujtë të përdërët? Po, sigurisht. Këtë dokumenta zërtarët shtetit shqiptar nuk kanë majnë përësi djemë sot. Pa, këto do t'ishin në burg. Jo të mësënisat përgjyxje. Pa, është një padrejtësi që gjithë popli e shesë që bëhet edhe institucioni i shtetit eshtë nuk marë një i përgjësi.
Pra pse kryeministri nuk vendon këtë punë? Pse shteti nuk vendon për këtë punë? Zotëri, një pensionist ka një libres të rregull, parasitet për të marrë pensionin. Cili njëri është si mund t'i thonë kjo libres nuk bën ku është rregull, nuk zhimin për dorat, ç'është kjo punë? Pra mos jetja për dorat është faj i institucionit. I aty në ku këto punëtor kanë punu. Po, është qartë, kanë vështrimi juaj dhe të paktën në të letë merret në konsiderat dhe dokument zyrtarësh dhe libreza e firmosur dhe e vullosur. Unë që po flas kam harxhuar 1.000.000 lek për 3 vite pune si dyshin hu. Qartë, unë ju falenderoj që sillni këtu një problem me të cilin ndeshen ata që dalin në pension, mbi disa kritere, mbi disa rregulla të cilat rëndojnë mbi qytetarin. Urdhroni. Urdhroni, mirëmëngjes. Ju lutem flisni. Po, flisni. Alo. Flisni ju lutem. O, bashkë, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Ju jesh po bëj atë denoncim apo shtrim? Nuk e kuptoj çka thet. Një fibroskopi që doli ai xhabe që ishte mbi para ca ditë dhe tha për stomakun nga një muaj do të shkurtohen. Tani është 2 muaj. Po më tutshme, akoma më tutshme. Një analizë për diabet. Po. Ma caktot e goca mu me 27 pa 7 kush. O e tha kush këma 7 mu. Nuk e di shko ke privati, po dhe shpejt. Shko ke privati, o tha kushton. Rek 90.000 për dhjo të ashtë ndohë. Të shikto, ose kalëm e poplit, ose poshtrim poplit, ose du t'ja vito privati, dhe njeron. Po. Nga në të gali me patu pësi më të madhe dhe mëram, a lo ambulanta, po për me kulia, unë do të kërën dimën dujnë. Në ndimoni si jeni në halën e pensionistave. Faleminderit edhe ju që sillni problemin në shëndetësisë. Urdhroni. Urdhroni, mirëmëngjes. Urdhroni, ju lutem. Ju lutem flisni. Alo. Mirëmëngjes. Presim dikë tjetër atëre. Mirëmëngjes. Urdhroni, ju lutem. Alo. Flisni, zotëri. Alo. Flisni zotri, publiku për dëgjon. Alo. Flisni zotri. Presim dikë tjetër atëre, dikë që na dëgjon dhe ai kur flasim. Urdhroni. Urdhroni, mirëmëngjes. Mirë zoti bashkim. Urdhroni. Falenderoj për emisionin. Çfarë do themi sot? Për organizatën ndërkombëtare të monitorimit. Si qytetar shqiptar, them që operacioni duhet t'jetë prezente dhe të monitoroj në çdo hap zbatimin e reformës drejtësi dhe të ligjit betingut. Po? Dhe kësaj organizate duhet t'i bashkohet dhe ambasadori amerikan zoti Donald Lu dhe zonja EBS Lautin. Sepse zoti bashkim nuk po kemi besim aske disa politikan, aske prokuroria, aske gjykatat, sepse janë të korruptuar dhe të inkriminuara. Dhe i uroj pun të mbërë organizatës ndërkombëtare të monitorimit dhe më shtesë plotësisht. Qëtë operacionin në dërkombëtare? Dhe dhe të bashkim për problemin e protestës Partisë Demokratike. Po? Ajo ishe një protest e pambështetur nga shoqëria civile, nga intelektualet, nga njerëzit e ndershëm, nga Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe nga Bashkimi Evropian. Kjo, qadra që e Partisë Demokratike dhe kjo protest i sjell një dëm shumë të madh shqiptarëve, sepse i bllokon pastrimin e politikanëve, të gjyqtarëve dhe të prokurorëve të inkriminuar. Gjithashtu i shkakton një dëm shumë të madh shqiptarëve, sepse i bllokon hapjen e negociatave të Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Këtë protest nuk e kanë organizuar politikanët e ndeshë të Partisë Demokratike, po e kanë organizuar politikan me precedent penal me nga 3-4 procese gjyqësore të hapura. Po, unë ju falenderoj dhe juve që sillni mendimet tuaja. Urdhroni. Urdhroni, ju lutem. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Unë do të thosha dy probleme. Po, problemi parë. Problemi parë është për protestën e Partisë Demokratike. Po, keni ndonjë mendim? Jo, nuk kam asgjë ka shi protestave, po më vjen keq për Lulbashin që e futën atje dhe tani s'ka nga vetë ai. Them, e di se është kalvari i kësaj
që vjen edhe dhe bet sa me vështirë ekonomia në Shqipëri është Ilir Meta bashkë me Sali Berishën. Ka dy persona për të shmëtur gjithë atë kalvar krimeve që kanë bërë e sillin këtë rrugë për arsye të mos bëhet vetëm. Kështu mendoni. Ndërkombëtar kanë një detyrim të madh kaçi popullit, se jemi pro-evropian. Mbështesim ambasadorin amerikan që të vërë dorë në këtë proces, se ndryshe Shqipëria rrezikohet shumë rënd. Dhe cili është problemi i dytë? Problemi i dytë është në fjalë ndëshkimi i këtyre prokurorëve për vetingun, e kam fjalën. Po. Që këta persona që janë diskriminuar mos marrin pjesë. Po. Dhe përfundimisht do thoshe që është shkaktari më i madh i këtij procesi për të kemizimin edhe problemin e vetingut, është vetëm Ilir Meta. Ky është ai qolli zjarr që i futim në protestë atij që çadrë dhe më çadrë cirku, tani që them vjekë. Po unë falenderoj edhe juve që sillni mendimin tuaj, vazhdojmë të shfrytëzojmë minutat për problematikat e jetës qytetare. Urdhroni, mirëmëngjes. Dakor, sa ju flasim. Urdhroni, ju lutem. Problemin qytetor kam lidhur me ezhen e Kosovës. Me çfarë? Me kë? Për të bërë ezhen. Ah, për të bërë ezhen në spital, po. Po. Dhe të vijë në shtatë rrugë, do të fleri natë në Kosovë, sepse bllokovi drejtoresha e spitalit rajonal lidhur me ë infermierën e poliklinikës. Dhe të rrisë 2 ditë të bësh një ezhe. Imaginojë që është një plaka apo një smurse që bërë. Dhe problemi i dytë, sa për vetingun, sa ka krysh komunistas, nuk ka për du për veting. Sa ka krysh ajtë dutë në për institucionet shtetërore, nuk ka për të izur Shqipëria. Se nuk zgjire dhe asë një drejtë. Se i kemi bërë dhe denantime dhe zera, dhe asë kush nuk merë për bazë fjalet. Sepse janë lidhur çka koga gjenë kemë me krysht e komunistave. Si t'i fshinin në kone luftës, a krysht ishe i dhe sot. Vjedhjet, vrasjet, krime, drogën dhe të tëra. Pra ndaj, dhe mi qovë se da të filloj vetingu, vetingu dhe të filloj të pyetet baza e ndeshë me poshtë, që kush ka qenë drogmen, kush ka qenë kriminel, kush ka qenë ajdut, dhe kush është grupi mi të mërshëm që poshtëron shqiptarën. Atërë të pasrojë gjaja. Po, unë falenderoj dhe juve që sinë dhe ju, mendime, të bëja urdroni. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, Zoti Bashim. Urdroni. I mërkulluhëm në emisionin tuaj. Por po flitet shumë për këtë vetim dhe reforma ndrejtësia dhe në gogol, mërë Bashim kjo. Si mund të si por më ndrejtësi, kur pa drejtësia jeton në popull, edhe ki popull votoj pa drejtësi dhe e qënë në parlament dhe në qeveri. Po si pas mendimit tim kjo për tre arsye, ose për tre ndarje. Një pjesë e popullit nga Afrika, pjesa tjetër në nga servilizmi edhe mashtrimi. Një pjesë tjetër ki e fundit nga fora e leku. Edhe tani kriminel dhe vrasën parlament. E kupton? Tani ka ku diri aty dhe drejtor të dhadit komtar një gangster si që është Ervin Qulli. Dhe nga nga tjetër ki kriministër kërkon që të nëzirë të kriminel dhe vrasit nga dera me që ndihë për të futu nga lëvitarja. Me gjitha ta, unë do i bëj një pytje i limetës, do i qëndroj kësha e marveshje të qeverisë të kriminuar edhe të korupcionit e për të parë interesat e LSI-s, apo do shikoj interesat e Shqipëris, nëse merë këtë dytën du të delë të sheshi liris, të jetën pytje do i a bëja edhe shpetimi drizit, do pashpunguj me qeverin e drogës dhe të ashashit, e të banditve, e për të parë interesat e qamëris, apo të shikoj gjithë interesat e Shqipëris, nëse mërë këtë dytën dhe ajë, du të bashkohet e shehi liris për t'i këputur zverkun hajnis. Dhe reforma ndrejtësi, tani a që drejtë ashtë të tiranë, a që atë për reformë ndrejtësi, a që drejtë ty, kjo është i drejtësi litarin në thesë, që du të nëzirë këllitarë nga thesi, kja hudhën në qa dhe të atëheri zvarë në për tiranë. E fundit, zëtë i bashkime fundit, do përdo një shprejë populore dhe një fiftës. Do të më dhe një herë tjetër. Mështë tremë kërkush se nuk ka qka të banë, të tremë bërë shfajt të asafe që banë. Edhe fifta shkruan, fifta i masë. Këte e këmë për intelektual, zëtë i bashkime, për intelektual të shqiptar një pjesë të atyre, një pjesë analizë edhe një pjesë rezetarve. Mjeri jaj për moralit e ti, që për hirë të gjepit bat vegjile për shtetit në dëmë të sovranit dhe të bashkim.
Edhe të faleminderit për kohën që më dhatë, do të bëhim se jemi i popull privati. Faleminderit edhe ju që sjellni edhe ju mendimet tuaja. Urdhroni. Urdhroni, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Urdhroni, ju lutem. Po një gjojë dhe më thonë programin tuaj për ditë. Po? Dhe me vjen kejtë dhe më thonë nga popullë shqiptarë që është komplet i indoktriminuar, disa majtas dhe disa djathas. Mm-hmm. Reforma në drejtësi, që flitet kaj shumë, si është për të bërë që për të varë nga politika. Sepse del Edi Rama dhe sot, gjykatat kanë mbrojt pronarët. Sepse Edi Rama dojë gjykatë sovjete, që ti kontrolloj edhe gjykatë që vetëm zbatoj, lexoj vendimin e marrë për i kohës, si ka qenë kohën e komunizmit. Qa kanë bojë gjykatë që ti flitet ka shumë për këto? Dihet që kur ka kontraditët në dërmjet dy palve, i pal do meshe pak naqër. Kush do lloj gjykatë që të ketë? Ha? Dikush do meshe pak naqër, sepse shqiptarë jashtë e nuk dërishet. Për mu gjykatët kanë punu shumë mirë, dhe të mos kaluaj, dhe më thonë, që gjykatët varet nga politika, se po arritëm këtu atë herin e kësuin komunizm. Po, unë ju falenderoj dhe juve që sinë dhe ju, këndë vështrimin tuaj, urdhroni. Alo. Mirëmëngjes. Urdhroni. Mirëmëngjes. Problemi madhë dhe qeshtje e ditës, problemi vetimur. Po. Kishim shpresë shumë të madhe që do ta fitoj e këtë betejë popullit shqiptar, edhe vunë rrugën e mbarë. Një po, ne e kemi parë që ka 2 vjetë që Partia Demokratike du të asopë një hapu, sepse ajo e sot vetë, mu është problemi që do e themi ne. Ajo e sot vetë, është kunda vetingut, është kunda popullit shqiptar. Aji, ato për u banë që mos, që të fusnin këte punën e partive, që partit të ishin 3-3, 2 partit e mdhaja, edhe e banë të mundur këte Partia Socialiste thoshte jo. Partia Demokratike me çdo kusht. Edhe bani me qëllim që kur të vjen një kohë ta bllokoj. Edhe e bllokoj. Ne bllokoj, nuk shkoj dje në parlament. Është fatkeqësi e madhe për popullin shqiptar. Kemi shpresë vetëm tek ndërkombëtarët. Po unë ju falenderoj dhe juve që sjellni dhe ju mendimet tuaja. Jemi në 2 minutën e fundit për ditën e sotme, urdhroni. Alo. Mirëmëngjes. Përshëndetje, kush jeni? Urdhroni zonjë. Me kë flas? Ju e dini këmarët apo jo? Po, mora bashkim... Po, urdhroni, bashkë po flasim. Po, faleminderit. Kam një problem dëtimin, fillimisht. Po? Para shumë muajsh, është dhe një lajmë në televizion, fakt nuk e kam të gjuar drejt për së drejti, pra ta fëmi të viteve 80, po? Që kanë, nuk kanë bërë një vaksin, por nuk ka qenë... Nuk ka qenë efektive për fëmijët, do më thënë nuk mbrohen nga jo vaksin. Po? Më kupton, edhe nuk e kam dhe gjur me, pa një undua diçka, ne kemi fëmijët të viteve të djetë, kemi djem, kemi nuset jashtë, si do veprojnë për të bërë këtë vaksin, nuk e tise e difterisa, nuk e tisa vaksin e ishte. Po, kjo është problemi parë, tjetër? Problemi tjetër, tashi, si gjithë shqiptarë. Dua të prononcojmë edhe për atë demonstratë, sa bëjnë këta mitingun aty. Protest, po. Natyrisht nuk jemi kundra këtyreve mitingjeve të tëra. Mirë po e kanë zgjidhur me një kohë të gabuar, e para. E dyta, nuk u beson me njëri atyre që rrinë në atë çadër. Dhe më vjen keq për atë bashkë se, në kuptimin, të dalë keq, do digjet, nuk do të marrë dhe ato votat që ka për të marrë. Mm-hmm. Se kanë zgjedhur kohën e gabuar. Po, dhe unë ju falenderoj dhe juve që sinë dhe ju mendimin tuaj, ishte dhe telefonat e fundit për ditën e sotme, ta niftoj regjin të vazhdoj me informacionet të tjera.